Përshëndetje, po ndiqni më të rejat informative në kuadër të programit të mëngjesit. Prezidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, sot nis një vizit masive në Shqipëri. Në palatin presidencial do të pritet nga homologu i saj Bajram Begaj. Nëse gjithçka është gati, e kuptojmë nga linja direkte me kolegun ton gazetar Flamur Gajtani, si dhe operatorin, Sponca, po, Arsem Sponca, regjia më ndihmoi në lidhje me operatorin. Flamur, të kemi gati? Po shpresat, herë mirë më ngjas dhe përshëndetje nga kryeqendra shqiptare. Ne ndodhemi pranë në palatit presidencial, ku për pak minuta prit të nisë edhe vizita zyrtare e presidentes e Kosovës, Vjosa Osmani, e cila vjen në Tiranë me ftesë të homologut të saj, shkëlqësisë së tij, Bajram Begaj. Tashmë gjithçka është gati këtu në palatin presidencial në sheshin dëshmore të kombit në Tiranë dhe në çdo moment pra pritet që të shënoj ora 10 dhe të vijë edhe delegacioni kosovar me në krye Vjosa Osmanin, ku fillimisht është e paraqitur që të jetë pritja me ceremoni zyrtare nga garda kombëtare e forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë, ndërkësh me pas do të pasojë edhe takimi tet-a-tet mes dy presidentëve. Po ashtu një takim do të ketë edhe mes dy delegacioneve të kryesuar nga presidentët, ndërkaq në fund do të jetë edhe konferenca për shtyp që pritet të jetë rreth mesditës. Ndërkohë një takim do ta ketë sy me sy edhe me Edi Ramën, presidentja kosovare pra Vjosa Osmani, ndërkaq do të ketë edhe takim mes delegacioneve të qeverisë shqiptare dhe presidencës kosovare. Ndërkaq krejt pasdite presidentja e Kosovës Vjosa Osmani do të takoj edhe kryetarin e parlamentit të Shqipërisë Lindirita Nikolla për të përmbyllur kështu agjendën zyrtare të ditës së sotme. Ndërkaq në agjendë është paraqitur që të takoj edhe gratë deputete nga parlamenti i Shqipërisë, si dhe një me një ceremoni të veçantë do t'i jepet edhe në shtetësia kosovare shkrimtarit shqiptar me famë botërore Ismail Kadare. Ndërkaq në ditën e nesërme në mëngjes do të ketë prapë një takim me Nikoqirin, faktikisht Bajram Begaj, me cilin do të marrin pjesë në hapjen zyrtare të shënimit të ditës në Nesterez, ku do të bëhet edhe hapja ekspozitës së arkivave në mes të tri vendeve të Kosovës, Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë. Ndërkaq do të vendosen edhe kulora në monumentin në Shqipëri. Ndërkaq pas dite do të ketë vizitë në dy komunat në Shqipëri, fillimisht në komunën e Beratit, ku do të takohet me kryeun e bashkisë së këtij qyteti, si dhe do të marrë edhe një titull që është patroni i Kalas, një titull ky i cili jepet për personalitetet e veçanta të cilat japin kontribut në të shquar për qytetin e Beratit. Ndërkaq, krejt pas dite, do të ketë edhe një takim me kryetaren e Durrësit, pra të bashkisë e Durrësit, dhe në fund vizitat dhe të përmbyllat me vizit në pikën doganore në portin e Durrësit, pra në pikën kosovare. Kjo është krejt ajo që farë e karakterizon vizitin e Vjosa Osmanit, gjithë shka pritë të njës tash nga ora 10. Bulevardi, faktik është dëshmorët e kombit, është i zbukuruar me flamuj kosovar dhe ata shqiptar, mirë po me qenë se shkaku i protokollit, ne nuk lejohemi të dalim në atë pjesë momentalisht, dhe edhe forcat të shtuara të policisë dhe mbrojtjes ka për rreth godinës së palatit presidencial dhe gjithçka tashmë është gati që të nisë edhe zyrtarisht kjo vizitë. Shpresa. Faleminderit shumë Flamur për këtë linjë të drejtë për drejtë, punë të mbar juve dhe operatorit. Ashtu siç edhe përmendën në linjë të drejtë për drejtë dhe kryeministri Edi Rama do ta pret Osmanin, mirëpo kjo livdua dje se vendi i tij edhe në majin korrik qëndroi në krye të listës për rritjen e numrit të pasagerëve të aviacionit civil në Evropë. Si pas si, Shqipëria shtoi për 116% performancën krahasuar me vitin 2019. I dyti vend në këtë listë është Uzbekistani, që pasuan nga Armenia e Kazakistani. Kosova në këtë listë zë vendin e 5 me 41.5% rritje të numrit të pasagerve. E shuma që shpenzuan kosovarët për udhime gjatë muajit qershor ishte hiç më pak se 141.3 milion euro. Kjo shifër paraqet një rënje prej 7% më pak se në periudhën e njëjtë vitit të kaluar. Sipas të dhënave të Bankës Qendrore të Kosovës, nga këto harxhime 90% janë nga diaspora që nënkupton 126.6 milion euro.
Në Kosovë po pretendua se një dit mund të kthehet edhe ushtria e Serbisë, por me që këtë nuk mund të bëjt ashti, a me se qëfar përknaqe nacionalistë serb e madje edhe ata në Rusi, si që ndodhi edhe dje në një ndjesh i futboli në Shën Petersburg, është një dikur e cila, është një këngë e cila dikur ishte për dashuri, por që më pas nga një peshkop ortodoks u shëndrua në thirje gjysmë fetare e gjysmë gasmuse. Thirrja anti-shqiptare që u bë trend nga tifozët e Crvena Zvezdës së Serbisë, mbërriti edhe tek ata të Zenitit të Rusisë. Grupi nga Shën Petersburgu shpalosi thirrjen kur ushtria të kthehet në Kosovë, si kur bën edhe shumë proserb tjerë nga Bosnia-Hercegovina e Mali i Zi. Slogani u shkrua edhe në Leposaviqe Zubin Potok në veri të Kosovës ditë më parë, ndërsa autorët e grafitve janë duke u kërkuar nga organet e rendit për nxitje të urrejtjes, përçarjes dhe mosdurimit. Thirrja cila u shpeshtua në kohën e tensioneve për shkak të ngjarjeve të fundit në veri, e ka zanafillën tek një këngë vjetër serbe, të cilën e ka përtrirë në poezi, ish mitropoliti Amfilohije më 2011. Në fakt, kënga është romancë që flet për një vajzë që ruan Elbin për dasmorët e saj me kuaj, ndërsa peshkopi ortodoks e ka shndëruar këtë në poezi me motive religjioze e nacionaliste, duke e bërë atë në pritje të kalorzve ushtarak, të cilët do të ktheheshin sërish në Kosovë. Amfilohije e parasheh lëvizjen e ushtrisë në përvendet që serbët i vlerësojnë të shenjta, nga uji i Sitnicës, Gazimestani e deri në Deçan. Në kontekstin aktual, rikthimi i kur të kthehet ushtria në Kosovë është parë si thirrje për të nxitur një konflikt të ri, gjë që është vlerësuar si nxitje urrëties ndëretnike. Kundër këtij mesazhi, muaj më parë kishin dalë edhe një grup të rinj serb që e fshin grafitin e bërë në qendër të Beogradit, ngjit me një park lojrash për fëmijë. Analisti politik dhe bashkëpunëtori i lartë në Këshillin e Politikave të Demokratizimit në Berlin, Bodo Weber, ka thënë se nuk po vrin ende ndryshim të qasjes së perëndimit ndaj Serbisë dhe presidentit të saj, Aleksandar Vučić, pavarësisht letrës që afër 60 politikanë, eurodeputetë dhe amerikanë dërguan në Korek, në Washington, Londër e Bruksel, duke kërkuar qasje më të ekuilibruar të këtyre në marrëdhëniet me Kosovën dhe Serbinë. Ky ndryshim do të ishte mirë pritur, por që për fat të keq, ne nuk shohim një kthesë të tillë në horizont. Por kundrazi, letra disa parlamentarëve perëndimorë tërhoqi vëmendjen e medjave perëndimore, cilat zakonisht rrall shkruajnë për rajonin, tha Weber në një përgjigje me shkrim për Zërin e Amerikës. Kuestë ndëruar me këtë lajmë i apin fund këti edicioni informativ i radhës i regut të në Klan Kosova ju pret në ora 11 e ju vazhdoni që ndroni me orën.